Ndërkohë që fokusi i bisedës së mbrëmjes sot në radar do t'jetë në vendimin e fundit të Komitetit Teknik të Shëndetësisë apo të ekspertëve në lidhje me masat anti-Covid. Ka pasur një lirim të masave, megjithatë do të kemi mundësi t'i shpjegojmë e pse jo të mësojmë edhe pak më tepër, sepse do të bisedoj sot me Mira Rakacolli, kryetare të Komitetit Teknik të Ekspertëve. Mirëmbrëma zonja Rakacolli, mirë se erdhën në radar. Mirëmbrëma. Të gjithë po e prisnin mbledhjen e Komitetit Teknik të Ekspertëve dhe të gjithë po e prisnin me shpresën që po vjen edhe vera, do të fillojë edhe sezoni turistik dhe do të kishte një lirim të masave, por nga çfarë deklaroi sot Komiteti Teknik i Ekspertëve, kishte një lirim, po gjithsesi me pak. Do me thënë, u shty ora policore me 1 orë, u hoq maska, detyrimi i maskës në ambientet e jashtme paka shumë dhe u lejuan grumbullimet nga 10 deri në 50 veta. Pak më vonë, jo me njëherë grumbullimet. Jo me njëherë grumbullimet, pse me kaq kursim lirimi i masave? Atëherë, por i shpjegoj përsëri që masat ne i marrim gjithmonë në lidhje me indikatorët dhe më vjen shumë mirë që erdhi dita tash të na kërkohet pse s'po na lirojnë masa, sepse në vazhdimuesi gjithmonë do të ketë kërkesat të natyrave të ndryshme. Natyrisht, sepse deri përpara pak kohësh kemi qenë nëpër tavolinat e studive duke na thënë se nuk i shtrëngoni masat, kështu që sa mirë që erdhi kjo ditë dhe për të njëjtën arsye që ne nuk i shtrëngonim masat, për të njëjtën arsye po mbajmë do pra pikërisht në indikatorët epidemiologjik dhe në vlerësimin e situatës dhe aq sa është e mundur për të parashikuar të ardhme në mënyrë që ato të jetë sa më kontrolluar. Këto indikatorët, për shembull, çfarë tregojnë në lidhje me rrisqet e momentit në cilin ndodhet Shqipëria? Fiks. Ato tregojnë situatën në të cilën ne jemi. Dhe, siç e kam thënë më përpara, ndërthurur edhe me gjëra të tjera, siç është për shembull momentin në të cilin jetojmë, stina është e rëndësishme, sepse në një stinë vere në lidhje me virusin ke më pak mundësi për marrjen e infeksionit, ndryshe në stinën e dimrit. Lëvizshmëria e popullsisë është e rëndësishme, sepse në një stinë të cilën është e shtuar lëvizshmëria e popullsisë, pavarësisht se mund të jetë verë, mundësia e infeksionit është më e madhe. Do me thënë kemi indikatorë që disa janë të favorshëm, disa janë të pafavorshëm. Po, do me thënë ndërthura e këtyre indikatorëve, në ata që janë ekspertë që studiojnë shkencën epidemiologjike, i orientojnë në drejtim të masave të përcaktuara. Dhe pikërisht, do me thënë, ne kemi ashtu siç kemi qenë gjithmonë të kujdesshëm që mos të shtrëngojmë më shumë se sa duhet, përsërimi të kujdesshëm që mos të lirojmë më shumë se sa duhet, që mos të detyrojmë më mbrapa të kemi shtrëngime të tjera. Pra, këto masa ne kemi marrë duke u pasur parasysh jo vetëm situatën epidemiologjike të vendit tonë, por edhe situatën epidemiologjike në rajon, në Europë edhe në botë, sepse po e dim që ka vende të botës ku kemi rritje të, siç është për shembull India, që po do të pyes pak më vonë për Indinë edhe për mutacionin indian, nga i cili besoj edhe ne në një farë mënyrë mund të jemi duke u ruajtur, por doja të bëja një pyetje tjetër, prisnin të gjithë një mbledhje në datën 20, edhe nga data 20 deri sot që është data në mos gaboj 27 qershor, duke që më fal, do me thënë nga data 20 maj deri sot, duket që Shqipëria ka qenë pa rregulla apo pa kufizime ligjore në fuqi. Është e vërtet? Nuk mund të quash pa kufizime ligjore, sepse kanë vazhduar të në momentin që nuk kanë rënë masat, në ato moment vazhdojnë të jenë njësoj siç ishin. Pastaj, siç e kemi thënë që të arrijën nuk mund të ketë në vlerësim e situatash, nuk mund të ketë ditë fikse, sepse data 20 vihet me ato që me qenë se u mor për 2 javë, do që mbas 2 javësh të bëhet një gjë e tillë. Në një kohë që unë e kam thënë dhe herë të tjera që ne diskutojmë çdo ditë, nuk diskutojmë çdo javë, që të arrish në një konkluzion, të duhet një çik më shumë kohë që të arrish në një masë, mund të duket në bazë të një indikatori më e hershme se sa duhet ose më e vonuar se sa duhet. Pra ishte një kohë e nevojshme. Ishte pasigurt në datën 20? Ishte një kohë e nevojshme që të pasigurt jemi gjithmonë, nuk është e thënë që ne kemi siguri absolute, se ky virus mos dalim kur me vendime, po më të pasigurt në krahasim me ditën e sotme, me datën 27. Natyrisht. Padyshim që po, gjithmonë mbahet një farë risku, për këtë virus sidomos, ky gaboj Imperial College i Londrës, kështu që natyrisht që si çdo vendim që asnjëherë gjithmonë ka ato plus minuset e veta, na u desh një çik më shumë kohë që të arrijmë në disa konkluzione që sepse çdo mas ka mbrapa, duken të thjeshta, po çdo mas ka mbrapa pasoja. Dhe njerëz të përgjegjshëm, siç janë ekspertë e komitetit, doni një çik më shumë kohë për të propozuar diçka që me aq siguri sa mund të japin njohuritë e virusit sot ta kishin.
Megjithatë, ju keni lajmëruar nga sot, po themi për masat që hynë në fuqi në 1 qershor, për shtyrjen e orës policore me 1 orë nga ora 10 në orën 11, dhe në 1 korik hynë në fuqi shtyrja e orës policore edhe me 1 orë tjetër për shkuar deri në mesnat. Pse e bëm që tani parashikimin për shtyrjen e orës policore, duke ditur, po themi, këtë pasiguri të çdo eksperti që do ta shohë situatën hap pas hapi? Menduam, prandaj tham që na duhet më tepër kjo kohë, sepse kështu e menduam duke menduar se si mund të ishin ato tendencat dhe si mund të ndërthureshin faktorë të ndryshëm në ato që mund të rrezikojnë një përkeqësim të një situate ose edhe përmirësojnë, sepse siç e thash, vera sjell një lloj lehtësimi në mundësinë e marrjes së infeksionit, sepse njerëzit janë përjashtë, arrisja është më e mirë, vetë virusi e ka dëshmuar që ka një virulencë disi më të ulët, ose nuk ekziston në gjatë periudhës, ne duam që ky përshkallëzim të vinte në këtë mënyrë. Pastaj përsëri në dorë kemi, nëse kemi gabuar, ne mund të kthehemi përsëri mbrapsht. Nëse shohim një situatë, po themi, ne mendojmë pozitivisht, ne mendojmë pozitivisht, mendojmë që duke e marrë me shumë vëmendje situatën, besojmë që nuk do të ketë kthim mbrapa, mendojmë domethënë që do të vazhdojnë të respektohen sipas këtij kalendari, domethënë që ne kemi bërë, që dhe njerëzit të fillojnë të bëjnë gjëra gradualisht. Pavarësisht se nëse do të krahasoja verën e sivjetshme apo periudhën që kemi duke jetuar tani me 1 vit më parë, janë krejtësisht në rrethana të ndryshme, edhe sa i përket numrit të infektimeve, edhe sa i përket imunizimit të popullatës, nëse do ta krahasoni masat që kemi marrë sot me masat që kishim vjet pak a shumë, dhe si ishin masat për verën dhe si parashikohen të jenë për verën këtë herë, në mos gaboj, vitin e kaluar, në qershor në fund të majit pati një hapje graduale, një shtyrje graduale të orarit, dhe më pas orari u hoq totalisht. A do të kemi edhe këtë verë një heqje totale të orarit, dhe kjo mund të ndodhi edhe përpara datës 1 korik, apo mund të ndodhi menjëherë mbas datës 1 korik? Nuk e di, të shohim, domethënë, më arëm vjet ishte situatë tjetër, siç e thatë ju, neve vjet vinim mbas një lockdowni të madh dhe bëm një hapje graduale, nuk e dinim se do sillej virusi. Mos harrojmë që disa faqe nga libri Covidit janë ngrisur. Pra nëse nëse ju kujtohet, domethënë kishte edhe nga shkencëtar të huaj, kishte që në verë nuk do të ketë fare virus, sepse rrjetet ultraviolete pengojnë, domethënë në plazh thuaj që nuk do të kishte fare. Dhe kjo na bëri që ishni maskat fare në një moment. Dhe maskat janë vënë më vonë në këtë kohë, ne nuk i kishim, përpara një viti nuk i kishim akoma të detyruara maskat të mbajtura në ambientet e hapura, sepse akoma nuk ishe kuptuar që virusi ishte kryesisht me rrugë aerogjene. Mos harrojmë që deri në atë kohë mendoj që kishte shumë rëndësi prekja, domethënë atëherë ruheshim shumë nga prekjat, në një kohë që kishte dhe mendoshe që rruga aerore ishte vetëm me një komunikim direkt, nuk ishte zbuluar akoma që virusi mund të qëndronte në ajër, në ato, mendoj që ishte vetëm me spërkla, nuk ishte tek aerozolet. Pra ndryshoi, nuk mund të bëjnë krahasime sepse ka ndryshuar dienit tona mbi virusin dhe mbi mënyrën e sjelljes së tij. Kështu që duke u bazuar në atë që dim sot ne për virusin dhe për sjelljen e tij, kemi menduar që kjo është më e mira. Nëse përsëri ka gjëra të tjera që do dalin që virusi akoma s'kemi kuptuar se si sillet virusi dhe virusi do ketë ndonjë sjellje tjetër që se njohim, do kemi përsëri po dhe mund ta presim patjetër, sepse siç është vënë re, virusi puson shumë mutacione. Dhe sa më shumë që shtohet infeksioni, siç ndodh për shembull në Indi, aq më e madh është mundësia e mutacioneve. Sa më shumë të shpeshtohet. India është vatra më e rrezikshme sot në India është më tepër, është edhe Brazili dhe në kil ka, po India për momentin. A kemi ne prezencë të mutacionit indian në Shqipëri? U fol para pak ditësh për një person në Elbasan i cili u dyshua që mund të ishte rasti i parë me mutacionin indian të koronavirusit, por asnjëherë nuk kemi një përgjigje zyrtare nga autoritetet shëndetësore. E kemi, se kemi quar, se kemi quar. Ky diskutim është bërë edhe atëherë kur diskutoi prezenca e virusit anglez. Ne akoma nuk mundemi që kjo duket në bazë të analizës së sekuencës genike. Dhe ne akoma nuk e kemi të mundur ta bëjmë plotësisht analizën genike në Shqipëri. Po, e dërgojmë në Europë? E dërgojmë. Kemi dërguar për virusin indian? Nëse dyshojnë, ne po shikojmë, sepse nuk është vetëm virusi indian, sepse jemi shumë të interesuar të shohim ndërkohë, po punon, Instituti i Shëndetit Publik po punohet edhe për të realizuar
analizën e sekuencës gjenike në Shqipëri. Kështu që shumë shpejt mundet që kjo analizë të bëhet edhe në Shqipëri. Do me thënë ne mund të bëjmë, po tani punojmë, për momentin jo, po shikoj sepse do të investosh edhe në burimet njerëzore, edhe në materiale, edhe në të gjitha. Por është në program dhe po punojnë dhe ndosha shumë shpejt do bëhet edhe në. Po në dijenin tuaj ne nuk është se kemi dërguar mostra për ndonjë nga mutacionet që qarkullojnë sot në botë pas historisë së virusit britanik. Ja. Për momentin, nuk kemi dërguar mostra për verifikim. Që do të thotë nuk e dim në qoftë se e kemi virusin indian në qarkullim. Raste për shembull që mund të jenë të dyshuara, janë studiuar nga ekspertët? Në momentin që kemi ulje të numrit të rasteve në një mënyrë kaq dhe nuk kemi, do me thënë një mënyrë kaq të dukshme, do me thënë dhe kaq të qëndrueshme, dhe në momentin kur ne nuk kemi një dyshim klinik për ndonjë gjë tjetër, Nuk kemi pse të logjika dërgojmë normale, mostra. po jo, nuk mund të është sepse mosat njeriu dërgon dhe për shkencë, por nuk mund të mendohet sem që zgabohet. Por logjika normale, do me thënë përqindja, do me thënë e gabimit të shumë e vogël, të mendosh që ka një viruse kur nuk ka ndryshuar klinika, kur ato raste që paraqiten në për spitale, sepse aty duket më mirë, do janë paka shumë në të njëjtën klinik që kanë pasur gjë që nuk ishte kur u dyshua prezenca e virusit angles. Atëre kishte raste më të rënda. Jo vetëm më të rënda, po ndryshoi prekja moshore, nëse u kujtohet. Në fillim, domethënë në variantin kinez, kishe kryesisht prekje të moshuarve, të rinjt ishin si më të mbrojtur nga ky lloj virusi. Më vonë doli që filluan të prekeshin format të kishte forma të rënda agresivitet të rinj deri në humbje jeta. Mos harrojmë që kanë humbur jetën 17 vjeçar. Pra, nuk ka dyshime të tilla për momentin, pastaj gjithçka do të monitorohet hap pas hapi. Gjithçka do të monitorohet, edhe e rëndësishme është mënyra e mbrojtjes, derisa mënyra e mbrojtjes është një lloj dhe nuk ka një armë të ndryshme mjekimi, edhe kjo do me thënë është shumë mirë që të dihet për arsye shkencore, por për arsye praktike, do të thënë ne duhet të vazhdojmë të sillemi njësoj. Dhe kjo është arsyeja që ne jemi të kujdesshëm në masa duke mos e ditur, duke ditur situatën epidemiologjike, duke ditur mundësinë e mutacioneve, duke ditur që mund të fillojë një mutacion tjetër në një vend tjetër, është e thënë nga India, mund të fillojë diku në rajon, aty ku do të thënë lëvizjen më shpejt, ne jemi të vëmendshëm në hetim, do të thënë jemi vazhdimisht në vigjilencë. Pavarësisht se ne nuk e, do me thënë, si që shpjeguam, ne si Shqipëri me kapacitetet që kemi për momentin edhe me mundësit që kemi, nuk e identifikojmë do të me njëherë nëse ndonjë lloj mutacioni ka hyrë në territor apo jo. Nuk e vërtetojmë, por dyshimin po, sepse u thashën dyshimi klinik shikose ka diçka të ndryshme që mjekët e thanë që në fillim kur doli anglezi, do të thonë që ka diçka se dhe në Angli dhe në të gjitha vendet që dolën variantet e reja, ato nuk është se bëjnë për çdo virus bëjnë analizën gjenetike, se kjo s'bëhet. Bëhet në ato raste kur dyshohet që ka diçka, do me thonë edhe bëhet edhe për studime shkencore që bëhet pjesë. Kështu që në momentin që këtu del dyshimi siç doli dhe për në Shqipëri kur është varianti angles patjetër që bëhet. E qartë, ndërkohë dyshimet për një rritje të mundshme të numrit mbas zgjedhjeve të 25 prillit dhe mbas asaj periudhës fushatës elektorale ku pam një shkelje të madhe të masave dhe grumbullime masive, ajo po, nga disa subjekte nuk u vërtetua, të paktën deri tani, apo mund të kemi edhe një zgjatje në kohë dhe do ta presim akoma atë rritje? Jo, në ato mënyra, do me thonë në këto nuk e dim, sepse në qetësimin e situatës, do me thënë në fashitje në rasteve të reja, thash kanë qenë një sër faktorësh. Ka qenë përveç thash edhe stinës, do me thënë që ka ndryshuar, ka qenë edhe masat e zbatuara, sepse nuk ishte vetëm ato, vërtet nuk u zbatuan në ato, por në vende të tjera dhe zbatuoshin, dhe natyrisht një rol shumë të rëndësishëm ka luajtur vaksinimi. Vaksinimi dhe pjesa që janë infektuar. Dhe akoma ne nuk jemi, do me thënë, akoma nuk ka përfunduar studimi i efikasitetit me shifra, sepse me grafiqe dhe me këto, po do me thënë me shifra të sakta, për numër për ato, i influencës me shifra, por që është shumë e dukshme, në analizat që ka bërë Instituti i Shëndetit Publik, që u tha edhe në mbledhjen, kjo gjë është vënë re, që në mbledhjen e parë që bëm, që shefi epidemiologjisë, profesori Shbino e tha publikisht në atë mbledhje, dhe kjo është evidentuar shumë më mirë edhe sot, që vaksinimi ka influencuar shumë në përmirësinë e situatës. Kështu që nuk mund të lidhësh një faktor me vërtetua së vërtetua me... Ju si mendoni, në këtë periudhë që ne jemi, sa mund të jetë, do me thënë, a mund të kemi arritur në një mas të konsiderueshme të imunizimit të popullsisë, edhe për shkak të infektimeve, edhe për shkak të vaksinimeve që kanë vijuar me ritme të shpejta?
Kjo është një pyetje që bëhet vazhdimisht edhe është një pyetje që e bën çdo kush, edhe nga ekspertë të komitetit, edhe nga unë që ja bëjmë çdo ditë vetes. Por që të flasësh me përgjegjësi, përgjigjen do ta marrim nga po bëhen studime. Por këtë punë sepse studimet po bëhen, nuk është se kemi hequr dorë nga studimi që do të na tregonte imunizimin e popullsisë. Këto ne diskutojmë gati për ditë dhe ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik për këtë pikë mendojnë që ende nuk është arritur imuniteti, ai që quhet imuniteti i tufës. Mendojnë që nuk është. Dhe kjo është një, sepse po të ishte arritur imuniteti i tufës edhe masat tona do kishin qenë më tolerante. Me thënë, ata e kanë matur imunitetin që kuptojnë që nuk është arritur imuniteti i tufës që do t'ishte ajo shifra mbi 70%? Me thënë, e dim në çfarë niveli jemi sot? Po ta dinim, do kishin përgjigjen po ose jo. Po nëse nuk e dim, do me thënë nga e dim që se kemi arritur. Po e studiojmë. Po që se kemi arritur, por derisa ka infeksionet të reja, nuk e kemi arritur. Pavarësisht se janë, do me thënë, pavarësisht se janë sporadike, do të thotë që se kemi arritur. Po ta kesh arritur nuk e si fruthi, për shembull, që fruthi nuk ekziston, sepse është ka mbulesën, është imuniteti arritur nga vaksina. Kjo do të thonë që në përvendet rreth e rrotull nuk ka fruth. Ka, po në Shqipëri nuk ka, sepse është pra në momentin që ke raste, mund të thuash që është arritur. Pastaj, a ke 70%, a ke 75%, a ke 80%, a ke 60%, kjo do përllogaritje. Dhe në bazë të këtyre përllogaritjeve pastaj ne hymë më të sigurt në masat që propozohen, që thash janë ekspertët e shkencës epidemiologjike që merren me këtë punë dhe që thonë që mund të thonë për shkak që në raste kur ke një mbulim 60%, bëhet kjo. Ke një mbules kaq %, atëherë ne do ta kemi ndonjëherë ne, domethënë këtë situatën që do dalim me shifra zyrtare që e kemi kaq për momentin, do të marrim këto masa në bazë të këtyre rezultateve. Ne kemi dalë me shumë shifra zyrtare dhe natyrisht shumë mirë që njerëzit kërkojnë më tepër, dhe shumë që njerëzit kërkojnë më tepër, po të gjitha gjërat duan kohë, Jonit. Natyrisht jemi të gjitha gjërat duan kohë dhe sidomos shifrat që të jenë të besueshme, duhet që të jenë të menduara mirë, studime të bëra me metodologjia të përcaktuara mirë, në kampione të mëdha njerëzish, të cilët të mund të jenë përfaqësues të gjithë popullatës, sepse mund të bësh një pallat, ta kesh për shembull imunizimin atje edhe 90%, dhe mund të bësh një lagje edhe aty e të del 30%. Jo, po flas gjithmonë për studime që do të ishin të pranueshme sipas çdo lloji metodologjie standarde. Studimet serioze duan kohën e vet. Dhe prandaj, domethënë, po bëhen, pa dyshim që po bëhen, e kuptoj se edhe vetë jemi, e duam edhe vetë jemi kështu. është bërë kështu si bised kush mendon që është arritur dhe disa të tjerë që mendojnë që nuk është arritur. është bërë bised kavenesh, bised të gjithë mendojnë që kanë të drejtë, përsa nuk ka një autoritet që thotë jo, nuk është arritur, ose imunizimi është në këtë përqindje. Po dhe që të thotë autoriteti nuk është arritur, duhet të ketë shifrën e saktë që t'jeti besueshëm, pavarësisht atyre bindjeve që ekspertët që merren me këtë punë kanë që nuk është arritur. Ne I kemi liruar masat, por me kursim. Ndërkohë që do të përballemi me sezonin turistik që do t'jetë një nga sektorët ku kemi shpresat më të mëdha edhe për të rimëkombur pak ekonominë dhe kemi bërë një lloj tolerance për gjithë ata të huaj që do të hyjnë në Shqipëri. Do me thënë ata hyjnë në Shqipëri në mos gaboj pa tampone kontrolluese, dalin nga Shqipëria pa tampone kontrolluese dhe duket do me thënë sikur kemi dy standarde. Nga njëra anë nuk po I lirojmë masat me frikën që mund të kemi infektime dhe rritje të kurbës, nga ana tjetër sa I përket turistëve të huaj që do të vinë në Shqipëri, jemi totalisht të lirë, mjafton që ata të vinë. Tani si do të jetë vera, si do ta parashikojmë situatën. Tani po kalohet, pse s'po shtrëngojmë masa, pse s'po pagojmë turistët? Jo, unë do me thënë dua të di, a do të jemi të sigurt nga turistët se mirë, masat po I mbajmë të shtrënguara dhe po I mbajmë me kursim. Po ama rreziku është edhe nga turistët që do të vinë, që mirë është të vinë. Pa dyshim që rreziku është nga çdo person, lëvizja e njerëzve është një nga gjërat kryesore. Si do t'i kontrollojmë ata? Që të çon në pandemi, pra që një infeksion shkon nga një vend në një vend tjetër, pa dyshim që është lëvizja e njerëzve. Dhe është absurde të mendosh që një autoritet mund të kontrollojë lëvizjen e njerëzve. Jo në Shqipëri, po me asnjë vend të botës, se përndryshe s'do kishte pandemi. Po të arrinte një autoritet të kontrollonte. Tampon kontrollues që të paktën të dinim kush po hyn, nëse është I infektuar dhe për ta pasur pak më në kontroll, e keni menduar si variant se nuk dua të bëj propozime. Ato janë. Ne I gjendemi gjithmonë pas njerëzit duke lexuar se cili thotë pse s'bëhet kjo, domethënë pa menduar shumë janë ka me ju, domethënë po se ka qenë tendencë gjatë gjithë epidemisë kjo gjëja që... Ose pse është marrë vendimi që ata të mos bëjnë tampon? Me çfarë argument?
kjo sepse nuk na është, e thënë me një fjali, është sepse nuk na është dukur që kjo do influencoj shumë në shifrat tona. Nuk na është dukur, sepse duke pasur bërja e tamponi, sepse si që kemi thënë edhe herë tjetër, sidomos në situata epidemiologjike jo shumë të ngarkuar, pra me numra jo shumë të lartë, përqindja e tamponit, ajo që ti merë nga tamponi nuk fiton, me thënë shumë, sepse dihet nga të gjithë që përveç që ka dhe një përqindje të konsiderueshme, fals negativiteti, qoftë në njëherë dhe fals pozitiviteti. Pra, nga ato që ne e kemi mbajtur të tillë, vendet të tjera, siç është për shembull edhe Malizi nuk e ka, edhe Malizi mund të shkosh në Malinezi pa e bërë tamponin, ka dhe vendet të tjera të tilla, nuk është parë ndonjë diferencë dhe nuk është parë ndonjë lloj vende e përdorin këtë argument si thithës për turizmin në krahasim me vendet e tjera, se tani është duhet me pyet ata sepse e bëni, sepse për shembull nuk u pa kur u diskutoi ky problem për shembull për personelin shëndetësor në kohën që nuk ishte vaksina, që të bënë që personeli shëndetësor të bënte tamponin të pak një herë në dytë periodik, dhe u pa në studime dhe pa që nuk kishe në një vlerë, nuk është e silte ndonjë ndryshim të madh. Kështu që ne kështu kemi menduar, nuk them të tjerë, komitetet të tjera në vendet të tjera e kanë menduar, ndryshe se cili vend politikat e veta, dhe unë e them dhe dua ta theksoj këtë gjë, që ky është një ushtrimi i kontrollit të pandemisë ishte një ushtrim që ju dha të gjithë botës në të njëjtën kohë. Pra e gjithë bota e morë në të njëjtën kohë, të gjithë ekspertët epidemiologë e morë në të njëjtën kohë, dhe me backgroundin që kishim, me formimin që kishim, bën politikat e tyre. Pra nuk kishte si ndonjë infekcion tjetër që ti kishe që të lexoj më përpara, ose të kopjoj, domethënë, të kopjoj. Pse nuk e... Dhe koha do ta tregoj që është i drejtë... Është gjithë mirë këtë ushtrim? Kjo nuk është e thënë, pra, kjo nuk do të thotë që me qënë se kanë bërë të tjerët e dinë më mirë. Ndoshta e dimë ne më mirë. Ndoshta. Ta shojmë. Jo, duke marrë parasysh që pasherën e kemi ndjekur vendet e rëndësishme europiane, në lidhje me masat, kemi pas të direktiva. Dhe ata na kanë ndjekur ne. Pra ka qenë ta prandaj thashë ne kemi qenë të gjithë së bashku, sidomos domethënë kemi qenë vazhdimisht të konsultuar me organizatën botërore të shëndetësisë, me Qendrën Evropiane të Kontrollit të Sëmundjes, ose siç quhet me akronimin CDC. Pra ne kemi qenë të gjithë së bashku dhe këto diskutime kemi bërë dhe në grupe të mëdha. Pra nuk është siç e tham për ato që përderisa ekzistojnë dy lloje shkolla, sepse nuk kemi vetëm ne që kemi këto shkollë, vetëm ekspertët shqiptar, por sa ka dy lloje shkollash, kjo tregon që të dyja shkollat kanë bërë dhe kundët e veta, sepse po të kishte një shkollë që t'i rrëzonte të gjitha argumentat, nuk do ekzistonte tjetra. Do kuptoj. Pra, shumë e thjeshtë. Do t'ju japësh një këshill të rishikuesve të shkurtër. Çfarë të bëjnë gjatë verës deri në vendimin tjetër që do të marrë Komiteti Teknik i Ekspertëve? Është vështirë. Ajo që unë ndjej, domethënë të them, të lirohen, të jenë të kujdesshëm. Ajo që unë ndjej të them është që pavarësisht entuziazmit që kemi, më vjen keq të them, që epidemia nuk ka mbaruar. Të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm, të vazhdojmë të ndjekim ato këshilla që ne japim, sepse japim në mënyrë shumë të përgjithshme, dhe du ta them dhe për komitetin, jo për mua, që ata ekspert janë njerëz që kanë punuar me mendje dhe me shumë zemër në radhë të parë, pra t'i dëgjojmë me vëmendje që ne të vazhdojmë ta kontrollojmë epideminë dhe të jemi nga vendet e mira të rajonit që të kemi mundësi të ndryshojmë edhe jetën, edhe punën, edhe gjithë ka të dalim me sukses në fund të këtij ushtrimi të madh global. Të falenderoj shumë për prezencën. Faleminderit ju. Faleminderit. Isha me zonjën Rakacolli.